Në ndiqni në kanalin tonë në YouTube duke bërë subscribe. Pija që largon helmet nga trupi, e pini para se të flini dhe dhjami në bark do të zhduket. Çdo njëri për nesh ka shtuar pesh për gjatë jetës së tij dhe ne të gjithë kemi kërkuar mënyra ose receta për ta hequr atë pesh të fituar. Organet e pastrimit janë mëlçia, mushkërit, veshkat dhe zorra e trashë. Pesha e tepërt mund të përfshi element që në të vërtetë parandalojnë funksionimin e duhur të trupit, duke rezultuar në akumulimin e yndyrës për rreth barkut. Sot ju paraqesim një pije që do t'ju ndihmojë të largoni toksinat nga trupi juaj, të rrisni metabolizmin tuaj, të përmirësoni imunitetin dhe të eliminoni yndyrnën e barkut në një periudhë të shkurtër kohore. Përbërësit janë: gjysmë limoni, një tufë majdanos, një kasravec, një copë rrënjë xhenxhefili, 1/3 një gotë uji. Prisni kasravecat në feta dhe e grini majdanosin në mënyrë që të mund të merrni së paku një lukë çaji. Pastaj vendosni përbërësit në një blender dhe e përzirni mirë derisa të merrni një përzierje homogjene. Nëse dëshironi të ëmbëlsoni pijen, shtoni pak mjalt. Ju duhet ta merrni këtë pije çudibërse përpara se të flini. Kombinojeni atë me disa ushtrime të përshtatshme dhe një dietë të shëndetshme, e kjo do t'ju ndihmojë të hiqni qafe, yndyrnën e tepërt, të rrisni metabolizmin dhe të përmirësoni shëndetin tuaj të përgjithshëm. Për më shumë, klikoni në videot tona të reja.